Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur kutitë në 11 qendra votimi në Bashkinë e Lezhës, pasi pranoi ankimin e kandidatit nga Partia Konservatore Eduard Ndoca, që garoi përballë Pierin Dreu të Partisë Socialiste, i cili fitoi zgjedhjet. Nga numërimi i votave rezultoi se gjithë rezultati ndryshon vetëm me 4 vota. Në një qendër votimi Ndoca kishte një vot më shumë, e cila në proces verbal i ishte dhënë Pierin Dreu, ndërsa në një tjetër qendër 3 vota të tij kishin kaluar kandidatit të Bindjes Demokratike Salvador Kaçaj, i cili edhe pse u tërhoq nga gara, ishte i listuar në fletën e votimit. Pas rinumërimit me 4 vota pro dhe një kundër, u miratua kërkesa për shpalljen e rezultatit për Bashkinë Lezhë. I kërkojmë kolegëve që të lëmë në fuqi vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shpallën rezultatet për kryetarin e bashkisë, Bashkia Lezhë. Faleminderit. Po, faleminderit. Atëherë kush është dakord me propozimin e kolegut? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet. Ndërkohë kreu i KQZ-s Klemenc Guri tha se ky proces zbuloi paregullsi, pasi rezultoi se kishte më shumë vota në kuti sesa numri i zgjedhësve. Por antari i KQZ-s Bedar Skënderi deklaroi se rinumërimi nuk zbuloi asgjë shqetësuese.